إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. داش الليزر تتفلس بر مسيمت شنزير بسيمتاري نغا جنديا ارم دوار اه امتت اترتي مايوناش e përsëris edhe njëherë mësimet që nxjerr besimtari nga gjendja e rënduar e ummetit. Është i njohur fakti që ummeti jon po kalon kushte të vështira, po përjeton një gjendje shumë të mjerueshme. Mund thuhet se rallëherë mund ketë kaluar ummeti jon një gjendje sikur se kjo. Kjo gjendje e ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam të kujton dy hadithet Muhammedit sallallahu alayhi wasallam. Hadithi i parë, një hadith që shënon Abu Daudi në Sunenin e tij, ku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se te daa alaikumul umamu kema te daa al ekeletu ila kasatiha. Kalu awa min qilleti nahnu jome idhin ja Rasulallah, kale la, walakinnekum guthaun ke gutha is sejl, wale jenzi anna Allahu el mehabete minkum min suduri a'daikum ولا يقذفن في قلوبكم الوهن. قال وما الوهن يا رسول الله؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. پیغمبر صلى الله عليه وسلم thot popujt do të ftojnë njëri tjetrin për të luftuar juve, për të coptuar, për të zaptuar të mirat tuaja dhe tokat tuaja, ashtu si kurse njerëzit ftojnë njëri tjetrin për të ngrënë ushqimin nga një enë ose një sahan. Pra kuptohet, popujt do të bëjnë alianca dhe do të luftojnë juve, do të zaptojnë tokat tuaja dhe do të zhvasin të mirat materiale që ju zotroni. Ashtu si kurse njerëzit ftojnë njëri tjetrin për të ngrënë një ushqim bashkërisht. Po kështu dhe popujt do të hanë të mirat që keni ju, do të marrin tokat tuaja. Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke shprehur habi, thanë, o i dërguari i Zotit, kjo ka përndodhur sepse ne jemi pakic, tha jo, ju atëherë do t'jeni shumë. Por, ju thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam keni për qenë si shkuma që del mbi ujë. Edhe pse keni një numër shumë të madh, dhe sot ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është më shumë se 1 miliard njerëz, por nuk përbani fuqi. Allahu i lartësuar do ta heq frikën që kanë armiqtë tuaj për jush nga zemrat e tyre. Armiqtë nuk do të kenë frikë në zemër për jush. Në kohën e pejgamberit, armiqtë kishin frikë për pejgamberin dhe shokëve të tij. Do vinë koha, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur armiqt nuk kanë për të pas frikë për jush.
dhe Allahu do të hedhë në zemrat tuaja dobësin, elwahan. Than ç'është dobësia e dërguar e Zotit? Tha është dashuria për dynjan dhe urrejtja e dekës. Është robëria ndaj nefsit, robëria ndaj kënaqësive të kësaj bote dhe largimi nga robëria ndaj Zotit subhanahu wa taala. Ky është kuptimi. Hadithi tjetër është një hadith që e shënon po Abu Daudi në sunenin e tij, ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha tabaya'tum bil 'ina wa akhadhtum madhnab al baqar wa radhitum bil zar'i wa taraktum al jihad fi sabilillah, sallallahu alaykum 'aduwan la yanzi'uhu 'ankum hatta tarji'u ila dinikum." Ka thënë, në qoftë se ju do të bëni shitblerje me kamat, e para, e dyta, do të merreni me bujësi dhe blegtori duke lënë pas dore punët e ahiretit. E treta, dhe do të lini xhihadin në rrugë të Allahut të lartësuar, atëherë Allahu do të lëshoj një armik. Dhe nuk ka për ta larguar armikun prej jush derisa ju të ktheheni në fenë tuaj. Kjo ka ndodhur sot. Muslimanët u dhanë pas kamatës, pas harameve. Muslimanët u dhanë pas dynjas, duke lënë pas dore punët e ahiretit. Muslimanët e lanë gjihadin në rrugë të Allahut, dhe për pasoj, Allahu u lëshoj armisht. U shemb khilafeti, armisht e pushtuan botën islame, dhe shumë vise të botës islame edhe sot e kësaj dite janë të pushtuara nga armiqt. Ka edhe vise të tjera të botës islame të cilat indirekt janë të pushtuara nga armiqt për shkak se qeveritarët e tyre zbatojnë politikat e armiqtve. Pra bota islame në një farë mënyrë është pushtuar nga armiqt. Dhe largimi i armiqve nga bota islame, siç përmendet në hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, bëhet duke u kthyer muslimanët në fenë Allahut subhanahu wa taala. Sot muslimanët, atëherë janë në zgjedhjen e armiqve. Sot muslimanët kanë humbur krenarinë dhe pushtetin. Sot muslimanët në shumë vende vuajnë kushte varfërie. Muslimanët e kapën për fenë në mes të muslimanëve të cilët nuk e njohin vërtetën, nuk e njohin rrugën e drejtë, janë pakicë dhe vuajnë edhe të qenit ghuraba. Dhe kjo është një prej formave të sprovave të cilat po i vuajnë muslimanët. Një sprov tjetër është edhe fakti që muslimanët shohin qafirat me pushtet, me një farë stabiliteti ekonomik, politik. Dhe kjo do më thënë, u jep një farë mundimi muslimanve, sepse jemi në fejnë e drejt, jemi në rrugën e Zotit, atëhe si ka mundësi, që edhepse ne jemi në të vërtetën, jemi në haqë, qafirat të kenë pushtet më shumë se ne, të kenë stabilitet më shumë se ne, të kenë të mira materiale më shumë se ne. Kjo do më thënë, e mundon disi besimtarin. Përveç kësaj, besimtari ndesh sprova të ndryshme në jetë, gjunahet, epshet, edhe këto janë sprova. Dhe e ka të vështirë që ti përmbahet të rrugës së drejtë në mes të këtyre sprovave. Kur besimtari për shembull ka frikë të qëndroj drejt në rrugën e Zotit, të punoj fort në rrugën e Allahut të lartësuar, se mos lëndohen njerëzit e familjes, se mos lëndohen të afërmit, miqt e kështu me radhë. Akoma më keq kur besimtari vren se qëndresa e tij e fortë në rrugën e Allahut të lartësuar mund bëhet shkak që dëmtohen njerëz të familjes, të dashur, të afërm të tij dhe nuk ka ç'a të bëjë. Këto janë pra mundime, sprova dhe halle të cilat i ka ummeti jonë. Këtu mund shtojmë edhe disfatën që ka mësuar muslimanët në shumë vende. Ka pas projekte të cilat kanë dështuar. Projekte për bashkimin e muslimanëve kundër armiqve dhe kanë dështuar. Sepse këto projekte nuk janë bazuar në Kur'an, në Sunetin e Muhamedit dhe në rrugën e parëve të këtij ummeti.
ka pas projekte për të marrë pushtetin në duart e qafirave ose zullumqarve, por kanë dështuar. Vitet e fundit, ne jemi dëshmitar të dështimit të disa projekteve, apo të disa përpjekjeve. Kjo jashton dhimbjen besimtarit. Atëherë, çfarë mësime nxjerrim ne nga kjo gjendje? Dyshim që ne nxjerrim mësime. Sepse nuk ka mundësi që të ndodhë ümmetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam diçka dhe që muslimani të mos nxjerrë prej saj mësim. Së pari, duhet të dimë që Allahu i lartësuar krijet tokën, jetën, vdekjen dhe gjitha bukuritë në këtë botë, gjitha të mira e kësaj bote i ka krijuar për të na vënë neve në provë. Qejta dhe toka, jeta dhe vdekja, kënajësit dhe bukurit, mbi faqen e dhejot, janë krijuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala që ne të vihemi në provë. Kjo është urtësia. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Allahu është ai që krijoi qejtë dhe tokën. Në 6 ditë, ndërkohë që më përpara arshi Allahut e lartësuar ishte mbi ujë, që t'ju vëj juve në provë se cili prej jush do bëj punë më të mira. Allahu i lartësuar qejt, galaktikat, diellin, hënën, tokën, çka gjendet ndërmjet tyre, i ka krijuar për çfarë? Që të na vëjë neve në provë. Nëse njeriu është krijuar për të adhuruar Zotin, qëllimi i krijimit njeriu është që t'i bëjë ibadet Allahut. Po qejt, toka, çka gjendet ndërmjet tyre, bukuritë, mirësitë që gjendet në tokë, për çfarë janë krijuar? A i ka të reguar Allahu qëllimin e krijimit të këtyre gjërave? Përgjigja është po. Allahu këto gjëra i ka krijuar për ta vënë provë njeriu. Se do i bindet Zotit apo jo? Do i bëj ibadet Zotit apo jo? Për të dalluar se kush do bëj punë të mira dhe kush ka për bërë punë të këqija. Allahu thot në Kur'an për jetën dhe për vdekjen, "Elledhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Allahu i lartësuar është ai i cili ka krijuar jetën dhe vdekjen që t'u vëjë në provë juve se kush do bëj punë më të mira. Allahu subhanahu wa ta'ala thot për bukuritë që gjenden tokë, që janë mbi faqen e dhëut. Inna ja'alna ma 'ala al-ardhi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Ne thot Allahu i lartësuar, çdo gjë mbi tokë e kemi bërë bukuri dhe në shërbim të njerëzve që të vëjmë në provë juve se kush për jush do të bëjë punë më të mira. Allahu i lartësuar thot, kullu nefsin dha iqatu l-maut wa nabluukum bi sharri wal khairi fitnatan wa ilejna turja'un. Çdo njeri do të shijojë vdekjen. Ne ju vëmë në provë juve me të mira dhe me të këqija, me ndryshimin e gjendjes të këtë botë, njëherë me fitore e njëherë me humbje, njëherë me pushtet e njëherë pa pushtet, njëherë me përparime dhe njëherë me prapambetje. U vëmë në provë, thotë Allahu, do më thënë me këtë gjëra, ne u vëmë në provë dhe pasta ju tek ne do të ktheheni. Ky është ligji i Allahut e lartësuar. Allahu e ka bërë ligj që t'i vëjë në provë besimtarët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka shpjeguar këtë fakt dhe në hadith. Një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot: "Idha arada Allahu azza wa jalla بعبده الخير في الدنيا عجل له العقوبة في الدنيا وإذا أراد الله عز وجل بعبده خيرا أمسك عنه بذنوبه حتى يوافي به يوم القيامة." الله سبحانه وتعالى kur dëshiron të mirën për një besimtar, ja jep pasojat e gjunaheve në këtë botë. Kur Allahu dëshiron të mirën për njëri, thot një hadith tjetër, Allahu i lartësuar i jep atij
prova. Pra nga këto hadithe ne mësojmë se jemi në këtë botë që Allahu i lartësuar na vënë në provë. Ndaj në këtë botë ekzistojnë kushtet e vënjes së njeriu në provë. Ekziston e mira dhe e keqja, drejtësia dhe padrejtësia, krenaria dhe ulja, pushteti dhe mungesa e pushtetit, dhimbja dhe kënaqësia, fatkeqësia dhe mirësia, gëzimi dhe hidhrimi, ekzistojnë në këtë botë. Për çfarë? Që njerëzit të vijnë në provë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. E dyta, gjaja e dytë që duhet kemi parasysh. Sprovimi është një element i domosdoshëm. Në këtë botë nuk mundet që njeriu ta kalojë jetën pas prova. Se e këtill është jeta e kësaj bote. Muslimanët një herë dikur kanë pas pushtet, sot janë pa pushtet. Allahu i rrotullon ditët. E rrotullon gjendjen. Një herë pushtetin u jep muslimanëve dhe një herë tjetër u jep kafirëve. Kjo është natyra e kësaj bote. Njeriu në këtë botë sprovohet me dhimbje, brenga, pikëllime, uri, varfëri, madje edhe fëmijët i kanë këto sprova. Edhe kafshët kanë sprova të tilla. Kjo është natyra e kësaj bote. Nuk mund të mendohet që në këtë botë të ndahen vete. Kënaqësit, mirësit, bukurit, dobija, drejtësia, kretje më vete, dhe nga ana tjetër, tjetë kretë më vete, dhimbja, vujtja, damet, padrejtësia, vrasja, trazirat, kretë të tjetë më vete. Në këtë botë janë të përzira, nuk janë të ndamë më vete, janë përzirë të mirët me të qitë, damë me dobin, kënaqësia me dhimbjen, mirësia me fatkeqësinë, pushteti dhe domodin krenaria dhe poshtrimi janë përzier në këtë botë. Çu i ka bëu Allahu subhanahu wa taala. Në ditën e gjykimit do ndahen krejt. E mira, e bukura, begatia, mirësia do të jetë në xhenet. Vujtja, mirimi, e keqja, dhimbja do të jetë në zjarrin e xhenemit. Banorët e xhenetit do të jenë krejt në vete në xhenet. Banorët e zjarrit do të jenë krejt në vete, në zjarrin e xhehenemit. Ka thënë Allahu i lartësuar, "Liyamiz Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu 'ala ba'din." Allahu i lartësuar do t'i tubojë të gjithë kafirët në zjarrin e xhehenemit, që ndahen e mira nga e keqja. Kështu që në këtë botë, vëllezër, nuk mundet që ndahen njëri. S'mund përfitirohet kjo botë pa dhimbje dhe pa kënaqësi, pa fatkeqësi dhe pa mirësi, pa drejtësi dhe pa padrejtësi. Është e pamundur. Kafirët kanë projekte. Thonë globalizim, gjithë do përjetojnë kënaqësi, gjithë mirësi, gjithë kështu, këto janë gënjeshtra, këto janë mashtrime, ne nuk i besojmë këto gjëra. Kjo botë kështu është ndërtuar nga Allahu i lartësuar. Sikur të kishte njerëz që nuk do përjetonin dhimbje, nuk do përjetonin fatkeqësi, nuk do përjetonin vujtje, atëherë do të ishte një botë tjetër, nuk do ishte kjo dynjë. Do të ishte botë krejt tjetër dhe njerëzit do kishin një natyrë tjetër, po Allahu i lartësuar këtë natyrë u ka dhënë njerëzve. E treta, sprovimi besimtarëve është i domosdoshëm. Pra spari e kuptuam që jeta dhe toka, jeta dhe vdekja i ka bëu Allahu për t'i vënë provë njerëzit. E dyta, sprovimi është i domosdoshëm për njerëzit. Sprova dhimbjet e kështu me radhë. Edhe për kafirët, edhe për kafshët, e kuptuam. E treta, sprovat për besimtarët janë domosdoshme. Në mënyrë që të dallohen njerëzit e çiftër nga gënjeshtarët. Allahu subhanahu wa taala dërgon të dërguarit. Kur Allahu dërgon të dërguarit, ka njerëz që thonë besoj. Ka njerëz që thonë nuk besoj. Njerëzit që thonë besuam do i vënë provë Allahu. Sa e kanë besimin me çiftërsi apo janë gënjeshtarë. Ka njerëz që besimin nuk e kanë me çiltërsi. Dhe Allahu i lartësuar përmes provave i nxjerr anash. Ka thënë Allahu i lartësuar në Kur'an Elif Lam Mim. E hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين الف لام ميم امنduan njerzit se do të lihen të thon besuam dhe të mos vihen në provë ne thot Allahu i kemi vënë në provë ata cilët ishin para tyre Allahu do të bëjë që të dallohen njerëzit e çiltër nga gënjeshtarët besimtarët nga munafikët Allahu lartuar do t'i dallojë në çdo mënyrë mes prova Allahu lartuar dërgon ushtrinë e provave për t'i dalluar njerëzit e çiltër nga njerëzit që nuk janë çiltër Allahu ka ushtri të ndryshme dhe ndër ushtritë e Allahut janë edhe provat edhe vujtjet edhe mundimet Sprovat besimtarin e forcojnë më shumë, e bëjnë më të qëndrueshëm, ja shtojnë më shumë imanin, ndërsa njerëzit që kanë besim të cekët, e kuptoni fjalën cektësi, si uji i cekët për shembull. Këta njerëz lëkunden kur u vijnë sprovat, ndërsa besimtarët bëhen dhe më të fortë, bëhen dhe më të qëndrueshëm në fenë Allahut të lartësuar. Çfarë ka thënë Allahu për besimtarët në luftën e Khandekut? Kur u mblodhën grupet aleate, partitë për shfarosjen e muslimanëve në Medinë. Munafikët të lëkundën, njerëzit e cekët, njerëzit e dobët të lëkundën. Munafikët e shfaqin veten. Nësa besimtarët, "Walamma ra'al mu'minun al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima." Kur besimtarët pan grupet të cilët rrethuan Medinën 10,000 ushtar, Thanë, kjo është ajo që ka premtuar Allahu dhe i dërguar i ti. Të vërtetën ka thënë Allahu dhe i dërguar i ti. Dhe kjo u ashtoi ma shumë imanin, ma shumë bindjen. Kjo i bëri që ti nështroheshin ma shumë Allahu, ti dërzoheshin ma shumë Allahut. Shë çuditshme. Ka njerëz që në kusht e sprovash, bëhen dhe ma të fortë. Bëhen dhe më të kalitur. Ka njerëz cilët me sprovat vogla, largohen nga feja Allahu subhanahu wa taala. Dhe realiteti dëshmon për këtë gjë. Kur ndodhi ajo që ndodhi në Egjipt, ka njerëz që ushtu imanin më shumë. Se dështoi, domethënë sistemi, sistemi i qafirave, doshën me servir të sistem, dështoi. Ky sistem nuk pajtohet me Islamin. Ky sistem nuk bie ndesh me fenë Allahut të lartësuar. Nuk është ky sistemi me cilin do të vendosin shariatin muslimanët. Ky sistem mund të shfrytëzohet në hapësirat e tij e kështu me radhë për ta vetë për ndobit muslimanëve, mund të minimizohet e keqja kështu me radhë, është çështje tjetër kjo për cilën mund flitet në një kohë apo në një vend tjetër, por ka muslimanë të cilët nxorën mësimin nga kjo që ndodhi. Ka të tjerë që janë ndërkundër. Ka të tjerë që janë dobësuar, të cilët e kishin varë gjithçka me atë sistem. Dhe në momentin që ai dështoi, janë ndërkundër e dobësuar kështu me radhë. Allahu subhanahu wa ta'ala duke folur në Kur'an për njerëzit të cilët e adhurojnë Allahun me cektësi, me dobësi, me dyshim, thot O minen nasi me ja'budu Allah ala harfin fe in asabahu khairun i t'ma ennabi o in asabatu fitnetun in qalebe ala vejhi khasirat dunja wal akhira dhalika hua al khusranul mubin ka njerëz të cilët e adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala shumë cekt me dobësi me dyshime. Në qovë se u vinë mirësi, për shemë, nuk sprovohet me nëjë smundje, nuk pësoj nëjë disfat, nuk humbin pasuri, në fejnë duke qenë musliman, vazhdojnë fejnë. E në qovë se u vinë dë një keqe, ata e lanë fejnë. E kështu humbin dynjone dhe akhirit. Allahu Gjallë thot, ala harfin. Fjala ala harfin dhe thot, si njëri që qëndron në majën e një muri të lartë, jo i shtrënguar mirë dhe ka frikë se bie, ose si njëri që qëndron buzë një humnerë dhe ka frikë se bie, për një gjotë vogël mund birë, mund të rëzohet, po kështu është edhe njëri u që ka besim cekët, që adhron Zotin me cektësi, me dopsi dhe me dyshime. Sprova më e vogël që mund të birë, mund përmyset. Dhe këshu hum dynjone dhe akiretin si hum dynjone sepse si besimtarve dhe jo besimtarve Allahu a ka caktu se qa do vin dhe duke lën njërë u fejnë e Zotit
nuk ka se do të arrijnë më shumë të mira, më shumë mjete jetese se sa sikur të vazhdojnë në fenë Allahut të lartësuar. Humba ahiretin sepse le fenë Allahut subhanahu wa taala. Kështu që sprovimi besimtarve është i domosdoshëm në mënyrë që të dallohet se kush janë njerëzit e çiltër dhe kush nuk janë njerëzit e çiltër. Allahu i lartësuar i sprovon besimtarët dhe dallohen rreshtat e tyre. Besimtarët në fillim do kenë një farë prove, po pastaj të mirat që vinë për ta janë të shumta. Në fillim kanë pak prova, pastaj Allahu e kompenson me shumë të mirë në këtë botë dhe me mirësitë e ahiretit. Nësa qafira, nëse do të shpëtojnë nga telashet, vështërsit, mundimet dhe sprovat e kësaj bote, ata do të huajnë dënimin dhe mjerimin e ditës e gjykimit. Por në fakt ata nuk shpëtojnë as nga sprovat, vështërsit, mundimet dhe kësaj bote. Sepse do të huajnë përshemë sprova mundime nga muslimanët, po do të kenë edhe ata pjesën prej dënimit, varfëris dhe problemeve që aje pa Allahu lartuar përshka kufrit dhe gjunave të tyre. Atëhere besimtarët sprovohen pak në fillimt dhe do kenë kënaqësi, mirësi, begati të vazhdueshme në ditën e gjykimit. Po edhe në këtë botë mas provave që jojë pa Allahu lartësuar. Qafirat, mbase mund përjetojnë pak kënaqësi në këtë botë, në fillimt, por kjo do të pasohet me hidhti, me dënim, me mundim të madh në varr dhe në ditën e gjykimit. Sprova në dynjë në varë dhe ditë në gjykimit është e pashmangshme. Ka sprov këtë botë, sprov në varë dhe sprov në ditë në gjykimit. Besimtari ka një sprov të lehen në fillim në këtë botë, edhe përse do të ketë mirësi. Këtë botë, në varë dhe ditë në gjykimit. Qafiri mund përjetoj pak kënajsi në fillim në këtë botë, por do të pasohet pastaj me hirti, mundim dhe dënim në këtë botë para vdekjes, dënim në varë, dhe dënim akoma më tranë në ditën e gjykimit Allahu na ruajt. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin që e citova pak më parë, kur Allahu dëshiron të mirë për një njerëz, ja jep dënimin e gjunave në këtë botë. Në mënyrë që kur dal para Allahut ditën e gjykimit mos ketë mundime dhe sprova. Ndërsa kur Allahu i lartësuar dëshiron me dënu, dëshiron të keqen për një rob për shkak të gjunave të tij, Allahu i ashtyn dënimi për ditën e gjykimit. Sa më të mëdha të jenë sprovat, aq më i madh është edhe shpërblimi. Sa më të mëdha të jenë sprovat, aq më të mëdha pritën që të jenë mirësitë për besimtarët. Vërtet muslimanët sot po huaj, por mirësitë që pritet t'u japë Allahu lartësuar janë të mëdha. Se do ta përmend edhe pak më pas që Allahu lartësuar po i përgatit besimtarët muslimanë të ummetin tonë për një të ardhme të ndryqme. Udhëheqja e popujve kërkon sakrificë, kërkon mundim, kërkon kalitje, nuk është e lehtë. Ummeti jonë po përgatitet jo për të udhëhequr njerëzit për 10 vite, për një shekull. Allahu e di se sa do të zgjas. Prandaj vazhdo ky proces. Kështu që Allahu lartësuar kur dëshiron të mirën për njerëz, i jep sprova në mënyrë që të arrijë mirësitë e mëdha, se e ka bërë ligj Allahu i lartësuar që mirësitë e mëdha arrihen krahas provimit të madh. Dhe sa më të mëdha që ti ketë sprova ti njëri apo që ti ketë një bashkësi njerëzore, aq më të mëdha do të jenë mirësitë që ka për t'ua dhënë Allahu subhanahu wa taala. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu. Kur Allahu i do të çon njerëz, u jep sprova atyre. Thot gjithashtu, inna idham el gjeza ma idham il bela. Shpërblimi madh vjen krahas sprovave të mëdha. Por çfar urtëcish mund të nxjerrim nga sprovimi i ummetit, nga gjendja e rënduar e ummetit? Duhet të dimë, vëllezër, se Allahu i lartësuar nuk bën asgjë kot. Asgjë Zoti nuk e bën pa qëllim. Veprat e Allahut të lartësuar të gjitha janë të lavdishme dhe gjitha Zoti i bën me urtësi. Nuk ka të keqen veprat e Zotit. Zoti gjithçka e vën në vendin e duhur. Edhe disfatet që psojnë muslimanët janë në vendin e duhur. Edhe ata njerëz që vriten për muslimanëve janë në vendin e duhur sa i përket veprave të Allahut të lartësuar. Edhe fakti që muslimanët janë sot pa pushtet, janë në zgjedhjen e qafirave apo në zgjedhjen e zullumqarëve, në zgjedhjen e pushtetarëve zullumqar,
edhe kjo është mërëci nga Zotë subhanahu wa ta'ala. Po i përmend të urëci njëra pas tjetërës. E para, Allahu lartuar të shiron që besimtarët musliman t'i bëj adhuruës të ti, t'i bëj adhuruës të Allahut, t'i bëj të nështruar ndaj Allahut, t'i bëj të përullur ndaj ti. Në qofë se, për shembul, njërzit e umetit tonë, jepen pas dynjohës, pas kënajsive, hërojnë akiretin, zbehet adhurimi për Allahun zemrët e tyre, për ullje dhe nështrimi dhe Allahut, Allahu va merë për shtetin. Si që a mori për shemë para një qekullë muslimanve? Për qëfar që të klehen fejnë e Zotit? Që të adhurojnë Allahun, të për ullje në Zotit, të nështrohen Allahut, subhanahu wa ta'ala. Qofse muslimanet do të kishin gjithmonë për shtet, gjithmonë krenari, gjithmonë do të ishin qeverisje, që do ndodhë do të silleshin me një mëdhej, kryelart, do të ishin kryelart në tokë, nuk do të regoni robrin dhe i Zotit, në nështrim, për ulljen dhe Allahot, Allahu nga ka krijuar që të adhurojmë. Prandaj Allahu a mori pushtetin, muslimanve, që ata t'i kthehen robris dhe i Zotit, në nështrimin dhe për ulljes dhe Allahot, subhanahu wa ta'ala. Dhe nga ana tjetër, në qofë se muslimonit gjithmonë do t'ishin të shtypur, nëse s'do t'a merë në asë njëherë pushtetin, në mënyrë asë njëherë pushtetin, s'do t'mri një feje Zotit, nuk do t'triumfon të e vërteta. Prandaj Allah u lërcuar va jep pushtetin muslimonve, pas mundimit, pas vujtjeve, pas gjendjes rënduar, pasi realizojnë, pasi arrinë bëhen adhuruës pastër Zotit, robër të Allahut, i robër dynjas, dinarit, derhemit, robërt të kësaj bote, kur arrin pastrohen njërzit, në kushte sprovash mundimi, Allahu lacu atëhera vaje pushtetit. Për qëfar? Së triumfojnë e vërteta, që zbatohen ligjet e Zotit, që të urdhërohet për të mirë, ndalohet e keqja, që të përhapet hajri, mirësia dhe drejtësia në tokë. Allahu ka thënë, o tilkel e jamu në dawilu habejnë në nasë, këto janë ditët që ne i rotullojmë ndër njerëzit. Ditë të pushtetit, periudat e pushtetit, në një periud kohore pushtetin e kanë muslimanët, në një periud tjetër kohore pushtetin e kanë qafirat, në kushtet kur muslimanës kanë pushtet. Qa do bëjmë? Do të adhrojnë Zotin, do të përullen, do të nështrohen Allahut. Masi pastrohen, bohën të mëmë robër dhe Zotit, adhuruës pasër të Allahut, Allahu je pushtetin. Do vendosin drejtësi, mirësi dhe hajrë në tokë. Në gjofë se në kushtet e pushtetit fillojnë dopsohen, tjepin pas dynjas, Allahu a merë pra pushtetin. Edhe këshu do të rotullohet gjendje, kjo është ligjë Zotit. Ka pejgamberët Allahut të cilët kanë jetuar në zjedhën e qafirave, në pushtetin e qafirave, Musaju i bënë Israilit, dhe i sa i shpëtoj Allahut. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij kanë jetuar në zjedhën e kryetarëve të fisëve në Mekë, dhe i sa i shpëtoj Allahut lartuar prej Mekës. Kjo është fakt. Kjo atëherë është e para. E dyta, Allahu lartuar dëshiron që muslimanët bëhen adhurues të tij përsosur. Se vërtet mund ta bëjë njeriu adhurimin ndaj Zotit, por mbase nuk arrin që të bëhet adhurues i përsosur ndaj Allahut të lartuar. Njëri u arrin bëj adhurim për sosën dhe Allahu të lartësuar kur adhuron Zotin në kushte mirësie dhe në kushte fatkesia. Në kushte bollaku dhe në kushte varfrie. Në kushte pushteti dhe në kushte pushtimi nga qafirat. Jo të domosdosh me këto gjendje që njëri u bëhet adhurusi për sosën dhe Allahut. Se në të kundërt, në qofë se njërëzit do të arrini të përmbushtin adhurimin dhe i Zotit, do më të thënë, bëjnë adhuru si plot, të bëjnë të adhurimin si shduhen dhe i Zotit, në kushtë e mirësi e bollaku, Allah nuk nësi dhe farën këtë botë. Direkt në gjenet, në vazhdojnim jetë në gjenet. Po pse nësonë në këtë botë, ku ka mundim, ka sprova, në mënyrën që adhurimin dhe i Zotit të bëjmë në mënyrën përsosër. Nuk mund bëhet adhurimi në mënyrë të përsosur ndaj Zotit, nuk bëhet, nuk arrin njëri të bëhet robi përsosur ndaj Allahut, ta fitoj këtë gradë të lartë. Kjo është grada më e lartë njerëzore. Nuk është grada më e lartë njerëzore njëri të bëhet në pushtet. Fitojnë prestigj, fitojnë emër të mirë, bëhet i pasur.
grada më e lartë njerësore është njeriu të bëhet adhurues i Zotit. Rob ndaj Allahut. Ndaj Allahu i lavdron pejgamberin Nuhun, Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, etj. Si për cilëson si rob ndaj Zotit. Nuk mundet që njeriu të bëhet rob i përsosur ndaj Allahut vetëm në kushte si kjo e kësaj dyjaje. Dhimbje, ku ka dhimbje, vujtje, sprova, vdekje. Vetëm këto kushte. Ka edhe mirësi, edhe fatkeqësi, edhe drejtësi, edhe padrejtësi, edhe pushtet, edhe mungesë pushteti. Do më thënë, kjo është njësoj si puna e trupit. Trupi njeriut nuk mund tjetë në regull pa eksistencën e nxehtësisë dhe ctohtit, smundjes dhe shëndetit. Pa eksistencën e këtyre gjërave të kundërta, jeta njeriut dhe trupi njeriut, shëndeti i njeriut nuk është në regull. Po kështu dhe ummeti, pa eksistencën e këtyre gjërave të kundërta, nuk mundet që tjetë në regull. Pa eksistencën e këtyre gjërave të kundërta, njerëzit nuk arrin që ta bëjnë ibadetin ashtu si duhet dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. E katërta, ose e treta, Allahu i lartësuar dëshiron që përmes provave ti pastroj besimtarët. Të pastroj shpirtrat e tyre, të pastroj zemrat e tyre. Zoti thot në Kur'an, "Wal-yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin." Që Allahu i lartësuar ti pastroj besimtarët. Muslimanët mund kanë dashuri për dynjën. Përgjithsi, njerëzit kanë dashuri për dynjën. Dhe punët mund i kryejnë me dëshirë për dynjën. Përderisa shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam treguan dëshirë për dynjën luftën e Uhudit, çfarë mund të thënë për tjerët? Dhe Allahu i lartësuar përmes disfatës që u dha luftën e Uhudit, i pastroi zemrat e tyre. Se ajeti që e citova ka zbritur për shkak të luftës së Uhudit. Allahu i lartësuar disfatën u dha që të pastroheshin zemrat e tyre. Që xhihadin dhe punët e mia mos i bënin me dëshirë për dynjën. Qoftë muslimanët do ta merrin pushtetin shpejt dhe kollaj. Prap do të kishin zemrën lidhë me dynjën. Përsëri do të mendonin që fitore dhe suksesi vjen nga nefset e tyre. Në momentin, në kushtet kur fitoria vjen pak me vonesë, kur muslimanët mundohen shumë për të arritur fitoren, e kuptojnë që fitoria është vetëm nga Allahu. E dinë që gjithçka është nga Allahu i lartësuar. E dinë që dynjaja nuk ka vlerë. Pa arritur muslimanët këtë pikë, nuk ka për të ardhur shteti pushteti. Pastrohen zemrat e tyre. Pushteti do të vinë atëherë kur njerëzit që kërkojnë nga shtetin islam nuk garojnë për të marrë pushtet, për të fituar famë, për të fituar pasuri, po garojnë vetëm për të kënaqur Zotin. Garojnë vetëm për të fituar gradat të larta të xhenetit. Kur njerëzit arrin të pikë, atëherë Allahu ka për të dhënë shtetin. Atëherë Allahu do t'u jap krenarinë muslimanëve. Atëherë përmes provave Allahu i pastron zemrat e besimtarëve. Pastrimi i besimtarëve bëhet një lloj sigurisë pastrohet minerali. Minerali që ka ardhë dhe argjend, are për shembull, çohet në fark ose për fabrikën kohën tonë dhe pastrohet zyra del anash dhe mbetet are i pastër. Dhe zemra e besimtarit ka nevojë për pastrim. Sprovat dhe vujtjet janë farka, janë ajo fabrika që i pastron zemrat e besimtarve nga mbetjet e kohës së xahilietit, nga dëshirat e qija, derisa të bëhen adhurues të pastër të Allahut të lartësuar. E katërta, Allahu i lartësuar i pastron besimtarët nga gjunahet, sprovat, mundimet, vujtjet që kanë muslimanët sot nëpër botë, shërbejnë për pastrimin e muslimanëve nga gjunahet, nga të qija. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: "Ma yusibu al-mu'mina min nasabin wala wasabin." ولا هم ولا حزن ولا اذى ولا غم حتى الشوكه يشاكوها الا كفر الله بها عن خطايا për çdo lodhje, smundje, mundim, pikëllim, ajsa dhe për gjembin që i hyn në këmbë besimtarit, Allahu i lartësuar i fshin gjunahet. Do të gjitha provat janë mirë për besimtarin se Allahu i lartësuar e pastron nga gjunahet. Ajsa në një hadith tjetër Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë do të vazhdojnë provat për besimtarin dhe e sa të arrinë në një pikë të tilë që tesë në për tokë edhe të mos ketë ma asë një gjuna, se Allahu i lartësuar e pastron nga gjunahet. Sprovat bëjnë që njëriu të kthehet tek Zoti. Njëriu të regulloj veten,
të rregullon raportin e tij me Zotin, se gjinohet tregon që njeriu se ka lidhje si duhet me Allahun. Allahu jep ndonjë sprov që të kthehet nga gjinohet, bëjnë tobë, të kthehet nga gjinohet, bëjnë tobë. Ose ndoshta lidhjet me njerëz si ka siç duhet. Marrdhëniet me njerëz si ka siç duhet. Allahu jep ndonjë sprov që të rregullon lidhjet me njerëzit, lidhjet me prindrit, me vëllezërit, me motrat, me njerëzit e fisit e kështu me radhë. E katërt, Allahu dëshiron që përmes provave dallohen rreshat e besimtarëve. Prandaj Allahu lartuar ka thënë në Kur'an: "Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina 'ala ma antum 'alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib." Qofse muslimanët gjithmonë do kishin pushtet. Munafiqët do i kishin mrena. Njerëzit që nuk kanë dyshime, s'kan bindjen e duhur tek Allahu, do i kishin mrena sepse munafiqët shkojnë dy fytyrësh, shkojnë me ata që kanë pushtet. Dhe nuk do të dalloheshin munafikët. Allah do t'i dallon. Në qoftë se muslimanët nuk do kishin pushtet asnjëherë, nuk do triumfonte e vërteta, nuk do vendosej drejtësia. Prandaj Allahu subhanahu wa taala u jep sprova që dallohen, të pastrohen rreshtat. Lufta në Uhud çfarë ndodhi? Ikën munafikët. Dolën anash njerëzit e lëkundur. Dhe prandaj Allahu lartuar ka thënë për luftën e Uhudit, Allahu nuk do t'i lindte besimtarët në gjendjen që jeni ju, pa të përzier munafikë musliman. Njerëz të mirë, njerëz të këqij. Jo, Allahu lëshon sprova në mënyrë që dallohen, pastrohen rreshtat. E pesta, Allahu lartuar dëshiron që të dalë në pah rruga e drejtë. Dallohet rruga e drejtë nga rrugët e shtrembra. Ka rrugë të drejtë që rruga e pejgamberit dhe rruga e shokëve të pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. Kjo rruga e drejtë, kjo rruga e Zotit. Ka dhe menhexhe, metodologji dhe rrugë të cilat nuk përputhen me rrugën e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam dhe nuk mund të sjellin sukses për muslimanët. Nuk mund të arrijnë nëpërmjet atyre rrugëve muslimanët që të ngadhjejnë, të fitojnë, të rivendosin shtetin islam. Allahu lartuar përmes disfatave, sprovave, gjendjeve të rënduara, bën që menhexhet, rrugët e gabuara të dalin në shesh, t'i kuptojnë mirë muslimanët. Po ja, ca shembuj konkret. Ka pas një projekt për ngritjen e momentit përmes bashkimit muslimanëve, pa pastru muslimanët nga elementet e shirkut, bidateve, haditheve të trilluara, përfrytërimeve të gabuara. Ka pas një projekt tjetër, të cilët shkonin deri aty sa të qoshin sa që thonin, do bashkohemi dhe me shiat, me rafidhit, për të bërë shifutët. Por rafidhit bëjnë shok Zotit. Ka një numër të madh muslimanë që i bëjnë shok Allahut. Këta thoshin këto punë, që trajtimin e punëve të shirkut, haditheve të trilluara, do t'i lëm anash tash. Tani du të bashkohemi që të fitojmë kundër shafirave. Po për që ra muslimant? Kush je arsye që ra muslimant? A nuk qe shirku? A nuk qe bidatet? A nuk ishe fati që muslimant nuk ishin të edukuar? Allahu lartuar lëshon sprovat më dhasi që është aja siris. Dhe dalin në shesh se kush janë rafidhit. Matë zi për muslimant zësa që futët. E kuptuan e lesurit në gjithë botën. Ma dje dhe ata protagonistët e menhexhit gabuar, të devijuar, për bashkimin e muslimanëve me gjithë problemet që kanë, jo në basë Kur'an dhe sunet dhe rrugës parve tanë, arrin të kuptojnë këtë gjanë, ma dje e pohuan vetë. Se tentativa jonë për bashkimin e lesuritit me shijat, me rafidhit, dështojnë. Dhe djetarët e Ehlusunetit kanë pas drejt. Metodologi tjetër, e gabuar, e cilat përsëri të disa herë, përsëri ka njerëz cilat nuk marrin vesh. Ka njerëz që mendojnë se, do më thënë, përmes parlamentit, përmes sistemit demokratik, mund vendoset shëriati. Por ka ndodhë disa herë disfata, për të dhënë Allahu lartuar të kuptojnë muslimanëve se ky menhexh është i gabuar. Kjo metodë nuk është e saktë. Nuk është kjo metodë e pejgamberit dhe shokëve të tij.
Dhe ajo që ka pat të thonë dietarët e Ahlesunetit që nuk mund vendosur shariatin në këtë mënyrë. Mund mbrojmë drejtat, mund mbrojmë interesat, mund shpangim dëmet, mund përpiqemi që të sjellim qeveritarë që janë mandobit muslimanëve. Kjo është e vërtetë dhe duhet të përpiqemi këtë drejtim, por të vendosur shariatin, domethënë dhe të harmonizojmë shariatin me këtë sistem, sistemi shariatik me këtë sistem është e pamundur. Ndaj Allahu i lartuar bëri që ky sistem të dështojë. Para 2-3 vitesh Në përbot, ngrihemi të mavet nga shumë njerëz. Edhe njerëz që pretendojnë se janë dietarë, që sistemi demokratik nuk bie ndesh me sistemin islam. Se shteti civil, ne kërkojmë shtet civil. Hezitonin që të përmendin fjalën shtet islam. Vetëm që të bëjnë shefin armiqve, qafirëve kështu me radhë, tregonin para tyre që ne nuk jemi të rrezikshëm e kështu me radhë. Por faktikisht kurthet dhe planet tyre ishte më i keq. Dhe ndodhi pastaj ajo që ndodhi. Atëherë, përmes provave dhe gjendjes mirushme, gjendjes rënduar, Allahu i lartuar bën që dalë në shesh e vërteta dhe dalohet e vërteta nga pavërteta. Menhexhi i pejgamberit dhe shokëve të tij nga menhexhet e gabuara. Çfarë bëri pejgamberi? Si e filloi punën pejgamberi? Filloi me pastrimin e besimit të njerëzve. Rruga, feja e Ibrahimit alayhis salam ishte shtrembruar. Dhe Muhammed s.a.w. i ktheu njerëzën besimin e pasën të uhit. Umësoj i badetit, umësoj sjellin e mirë, pastaj nga dhjuhën muslimat. Dhe kjo është rruga, s'ka rrugë tjetër. Pa u bo muslimonët, adhuruat pastër të Zotit, mos me imbo shok Zotit. Pa arritur muslimonët që ta bëjnë i badetin si shduhën dhe Allahot. Pa arritur muslimonët që krijojnë një shoqëri solide me sjellin e mirë, është e pa mundur që të vinë fitoria nga Allahu subhanahu wa taala, sepse nuk mund të përmirësohen punët e umetit vetë ashtu sikur se i përmirësoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. E gjashta, kur u bie një disfat muslimanëve, kur u bie një sprov, kujt duhet t'i adresojmë? Unë po u bëj pyetje juve, kur humbi një luftë muslimanët, kur dështon një projekt, kujt duhet t'i adresoj? Vetës apo Allahot? Vetës. Mirë, po ka njerëz që këtë fakt nuk e pranojnë. Kur ndodh një disfat, njerëzit e çiftër të pastër, drejt, i kthehen vetës. Kurse tjerë të thonë fajnë e kanë munafikët. Dështoj projekti jo për vendosën e shtetit islam, se fajnë e kanë munafikët. Fajnë e kanë qafirat, fajnë e kanë zulumqarët, gjunahqarët, nuk i adresojnë problemin vetes. Njerëzit e pastë dhe çiltër, kur dështon një projekt, kur pësojnë një disfat, i kthejnë vetë vetes. Luftën e Bedrit muslimanët triumfuan, patën një ngallim fort. Luftën e Uhudit pësuan një disfat. Allahu i lartuar përshkruan këtë gjendje. Thot, e welemma asabetkum musibetun, kad asabetum mithlejha, kurtum enna hadha, Kul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kur juve ju ra një goditje, një disfat. Ndërkohë që ju kishit dhënë qafirave në luftën e Bedrit dy fishin e kësaj disfate. Sa ajo që e psuan qafirët në luftën e Bedrit që dy fishi i humbjes që patën muslimanët në Uhud. Pra kur ju ra kjo sprov, kjo disfat, thanë nga na erdhi kjo neve? Në në erdi, në himi besimtarë, himi rrugën e Zotë, pëse në rao kjo neve? Allahu që thotë, kull hua min indi anfusikum, thuaj, kjo sprov ju ka ardhë nga vetët tuaja. Gjdo e kishë, gjdo fatkejsi nga vjen nga vetë vetët. Dhe Allahu lërcuar në jep të këshia dhe fatkejsit që ne të korrigjojmë vetë vetë. Ne të korrigjojmë problemet tona. Në qofë se një besimtari do dhe problem, pa e marëm, do dhe fillimisht ta trajtojmë këtë çështje në planin individual, se cilin vete. Nëse ndodhë një fatkeqësi, një problem, një gjë në jetë, dije se ke nga vetja jote. Edhe në qofë se dikush bie në qafë, prapë ke nga vetja jote, ke bënë një gjuna, ke një problem dhe të karonë. Në qofë se në bashkësi, përshamë muslimonve në Egjipt, ura një disfat. Muslimonve dikur një vetë tjetë, ura u karon një disfat, një problem në këshumë radhë. Nga u vjen nga vetë vetja. Kanë devijime, kanë probleme, kanë gjunahe, duhet të korrigjojnë vetë vetën. Pa ndryshuar vetë vetën, pa përmirësuar vetë vetën, nuk mund ndryshoj gjendja.
Ka thënë gjithashtu Allahu lartuar në Kur'an, وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Çdo fatkeqësi ju vjen për shkak të asaj që keni bërë me duart e tuaja. Të mirat na vijnë nga Zoti. مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللَّهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. Allahu thotë në Kur'an, të mirat të vijnë nga Zoti. Çdo e mirë që vjen është nga Allahu. Nësa të këqijat vijnë për shkak të vetes. Për shkak gjunave që ke vetë. Allahu thot gjithashtu në Kur'an dhahar el fesedu fil berri wal bahri bima kesebet e idin nas, është përhapur korrupsioni, prishja, shkatrimi në tokë dhe ndej për shkak gjunahave të njerëzve. Dhe Allahu lartuar u jep njerëzve dënimin e gjunahave të tyre me qëllim që të kthehen. Atëherë ka padrejtësi në botën islame, ka shtypje, ka varfëri, ka probleme, ka mundime. Pse o ka dhënë Zoti? Për shkak gjunahave. Për shkak devijimit nga rruga e Zotit. Dhe qëllimi pse o ka dhënë Allahu është të kthehen nga rruga e Zotit. Allahu nuk do që të mundohen besimtarët. Por Allahu këto e ka bërë për urtësi të larta. Dhe nuk mundet që të riparohen nefset. Gjendja e muslimanëve vetëm në këtë mënyrë. S'ka rrugë tjetër. Ky është një element shumë i rëndësishëm. Mund pyesë shumë njerëz, pse ndodhi ajo që ndodhi në Egjipt? Sidomos njerëzit që, domethënë, e kanë pritë me të madhet, në sukses të madh që mund vinte nga ajo metodologji, po të thuash nga erdhi, përmendin munafikët, qafirët, armiqt, ky ai kështu me radhë. Jan këta, nuk e diskutoj, nuk po e mohoj. Po nga erdhi? Nuk të thonë që erdhi nga vetvetja. Duhet që të gjatë amësaj. Kjo ka ardhë nga vetvetja, muslimon kanë nevoj që të bëjnë riparime. Elementi 5, se këtu i mbyllëm urtësit. Elementi 5, sprovimi i besimtarve bëhet që Allahu lartësuar të përmbush për ta fitore. Kusht për fitore, ose para kusht për fitore në sprovimi. Allahu lartësuar u jep sprova në mënyrë që të arrin fitoren, të përgatiten, të kaliten, të bëhen të aftë për ngadhnim, për fitore, për triumf. Muslimanët kanë smundje. Dhe në qofë se këto smundje nuk do të kurohen, mund t'i shkatrojnë, mund t'i asgjësojnë krejtësisht. Allahu lartësuar dëshiron që muslimanëve t'u japë gradat larta, t'u japë pozitë, ndaj u japë sprovat, cilët janë si ilaçi për kurimin e smundjeve, me qëllim që të arrin sukseset e mëdha. Çdo gjë që cakton Allahu lartuar për besimtarët është hajër, është mirësi për ta. Sepse çu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadith, la yaqdi Allahu lil mu'mini qada'an illa kana khayran lahu. Çdo lloj sprovë për besimtarin është në të mirën e tij. Allahu lartuar u ka dhënë sprova pejgamberëve të tij, u ka dhënë sprova njerëzve të mirë që të arrijnë gradat e larta. Madje njerëzit që janë sprovuar më shumë janë pejgamberët. Pastaj njerëzit sipas shkallës së besimit të tyre. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith, "Eshaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal." Yubtala al-mar'u ala qadri dinihi. Njerëzit që sprovohen më shumë, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, janë pejgamberët. E pastaj sprovat njerëzve ju vijnë sipas gradës së besimit të tyre. Kush ka besim të fortë, sprovat i ka më të larta, më të forta. Kush e ka besim të dobët, Allahu lartësuar sprovat e ja jep më të dobta. Mund të përmendim disa nga sprovat që kanë has, që ka has pejgamberi dhe shokët e tij. Në rrugën përfitore, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Mekë, ka dashme e vrarë një herë Ukbe ibn Abi Muat, shkon nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërkohë që po falte namaz në Hijr, pranë Kaabes, e shtrëngon në fyt me një rrogë gati për ta mbytur. Shkon e Bubekri, e largon edhe i thot, dhe thot, e të këtëru në regjulen e jakula rabbi Allah, apo vrisni njëri, vetëm sepse ju thot, Zoti im është Allahu. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një herë tjetër për fatë namaz. I njëjti person Ukbe merr enën e të voglit devejs, cilë është e madhe në fakt, ja hodhin qafë pejgamberit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çohet dot, derisa vjen Fatima radhiyallahu anha, largon nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi çohet asaj. E ndërkohë krenët e Mekës po qeshin me njëri tjetrin dhe thotë Allahumma alik bi Quraysh, bën lutje kundër tyre dhe krejt ta njerëz si tregon Abdullah ibn Mas'ud në një hadith që shënohet Sahih al-Bukhari, u vran në luftën e Bedrit. Që ishin aty me fjalë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa vujtin luftën e Uhudit, plagos sallallahu alaihi wasallam.
Shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam një herë shkojnë te pejgamberi, që shtrgon Khabbab ibn al-Arat. E gjen pejgamberin sallallahu alajhi wasallam të mbështetur në një copë, në një rrobë tek hija e Ka'bes. Edhe thonë ja Rasulullah, kishin ishte mundu shumë nga qafirat, nga idhujtarët e Mekës, dhe thonë ja Rasulullah, ela tastansir lana, ela tad'u lana, thonë i dërguar i Zotit, pse nuk i lutesh Allahut të na ndihmoj? Pse nuk i lutesh Allahut për ne? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Qad kana man kana qablakum yu'ta bir-rajul fiyuhfaru lahu fil-ard fiyuj'alu fiha wa yushaqqu jismuhu bi-nisayn wa yumshatu bi-amshati al-hadidi ma duna 'azmihi wa lahmihi fala yasudduhu dhalika 'an dinihi." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më njëherë foli për shembull e besimtarëve të mirë në popujt e hershëm. Sa kanë vujt më shumë se ju? Besimtarët para jush kanë vujtë edhe ma shumë. Qëfar u ka ndodhur? Ka pas besimtarë për cilët janë hapur grota, në dhe, janë futur aty, dhe u është qatë trupi, në dy gjysma. Ka patur besimtarë të cilëve u është ndarë mishin nga kocka, me kërën hekurin. Prapë se prapë nuk e kanë lanë fejnë Allahut. Pastaj Muhammed i sallallahu alajhi wasallam dha lajmin e gëzueshëm. Sikur thoshte, Allahu do që të përgatisë për fitoren. Ju duhet që të kaliteni, ju duhet të edukoheni, ju duhet të formoheni, prandaj nevojitem të sprova. Allahu nuk do që të shohë juve të vuani, por Allahu ju përgatit për fitore të madhe. Dhe këto kushte janë domosdoshme për atë fitore. Dhe thot, Wallahi, le ju tim men në Allahu hadhe lë emra, hatta jesina rakibu, min san'a, ila hadra maut, la e khafu illa Allah, wa dhiba ala ghanemi, walakin ne kum të stajilun. Tha pasha Allahun. Allahu lartësuar do të bëj që triumfojnë kjo fe. Dhe do të arri sigurie deri në atë mas, sa që njëriu ka për të ecur nga Sanaa deri në Hadramaut, dhe s'ka për të pas frikës së Allahut dhe ulën se mos i ngrabis bakti. Por ju jeni njerëz që nguteni. Atëherë vëllezër, provat Allahu lartësuar besimtarve, provat ummetit ja jep për t'i përgatitur për fitoren e madhe. Këto sprova, kjo gjendje është për akusht për fitoren e madhe që Allahu lartësuar dëshiron të ajo besimtarve. E gjashta, do më thonë të t'i përmbidhëm ca pika në mënyrë shumë të përmbledhur. Sprovat që u bin besimtarve janë më të vogla se ato cilat u bien qafirave. Po t'i shohim, vërtet po vujnë muslimat, po qafirat vuajnë edhe më shumë. Qafirat mundohen edhe më shumë. Nuk është se muslimanët vuajnë më shumë. Nuk është se Allahu lartësuar u jep besimtarëve vujtje më shumë në këtë botë. Përkundrazi, kanë vujtje muslimanët, por qafirat i kanë edhe më të mëdha. Sprovat dhe mundimet për qafirat janë edhe më të mëdha. Kështu ka thënë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj mos thon njerëzit se meqense muslimanët janë rrugën e Allahut, sprovat i kanë më shumë se sa qafirat. Kanë sprova, por nuk është e vërtetë se muslimanët vuajnë më shumë se qafirat. Po të merren total sprovat dhe mundimet e gjërat që kanë qafirat janë më shumë se sa vujtjet që kanë muslimanët. E shtata, besimtari edhe pse e sprovohet, Allahu lartësuar e bën të kënaqur me caktimin e tij. Ose Allahu lartësuar i jep durim. Besimtari sprovohet dhe është i kënaqur me caktimin e Zotit. Sprovohet për shembull dhe bën durim. Duke ditur që shpërblimin e ka tek Allahu, duke pritur shpërblimin nga Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa qafiri sprovohet dhe nuk pret gjë. Sprovohet dhe nuk pret shpërblimin nga Allahu subhanahu wa taala. Durimi që mund bëj qafiri në kushte mundimesh, sprovash, është si durimi që bëj kafshët. Është durimi që bëj muslimtari është me kënaqësi, se thotë unë kam nga Allahu lartësuar, se Allahu do të mirë për mua. Durimi që bën besimtarin bëhet për hir të Allahut për të marrë shpërblimin e Zotit subhanahu wa taala. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wa la tahinu fi ibtigha'i al-qawm in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun." Ka thënë mos tregoni dobësi në ndjekjen e armikut dhe në luftimin e tij. Sepse nëse ju ndjeni dhimbje, edhe qafirat ndjejnë dhimbje. Por ju prisni shpërblimin nga Allahu, ndërsa ata nuk presin shpërblimin nga Allahu subhanahu wa taala. Sprovat në rrugën e të dashurit janë të lehta.
kur dashuria për Allahun rrënjoset në zemrën e njerëzit, sprovat i ka të lehta. Nëse qofse njeriu se ka dashurin për Zotin në zemrën apo e ka dobët, atëherë sprovat i duken të mëdha. Dashuria për Allahun zemrën bën që njeriu të kalojë sprovat me lehtësi të madhe. E nënta, poshtrimi i gjunahit është më i madh dhe më i rëndë se sa sprovat që vijnë prej imanit. Të mos mendojnë njeriu se nëse nuk do zgjidhte rrugën e punëve të mira, rrugën e imanit, do të kishte krenari më shumë. Kundrazi. Edhe pse në pamjen duke se afirat kanë një farë krenarie, kanë një farë pushtetje kështu më radh, krenaria që kanë besimtarët është më e madhe. Pozita që u jep Allahu në atyre atyre është më e madhe. Poshtrimi i gjunahit atëherë është më i madh se sa sprovat që i bin besimtarit. E dhjeta dhe e fundit. Përfundimi mirë është për njerëzit e devotshëm. Allahu i Lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wal 'aqibatu lil muttaqin." Përfundimi mirë do të jetë për njerëzit e devotshëm. Allahu i Lartësuar ka bërë ligj që njerëzit e mirë më në fund triumfojnë. E vërteta më në fund triumfon. Përleshet e vërteta me të pavërtetën. Ballafaqohet e mira me të keqen. Drejtësia me padrejtësinë. Ushtarët e Allahut me ushtarët e shejtanit dhe më në fund sipas ligjit të Allahut triumfojnë ushtarët e Allahut. Elus Allahun që t'i bëjë të dobishme këto që dëgjuan. Alhamdulillah rabbil alamin.